Qeveria miraton rritjen e pagave edhe për mjekët e përgjithshëm dhe infermierët. Kryeministri Edi Rama ka komunikuar se rritja prej 7% do të fillojë që këtë muaj, ndërsa ndryshimi reflektohet në pagën e muajit maj. Ne kemi bërë një rritje të pagës së mjekëve specialist me 50.000 lekë treja në muaj, e cila bëhet efektive tani. Dhe nga anë tjetër kemi një zotim për të mbajtur që do të rrisim 7% pagën për mjekët në tërsi dhe infermierët, dhe në këtë rast kjo do të bëhet me një herë për mjekët e përgjithshëm dhe për infermierët. Paga e mjekëve të përgjithshëm tani do të rritet me 59.000 lekë dhe do të shkojë në 111.672 sekundër dhe paga e infermierët do të shkojë ke 72.118 lekë. Gjatë prezantimit të planit të rritjes së pagave, Kryeministri Rama tha se një tjetër rritje për këto kategori do të bëhet në prill të 2024-s, duke i quar pagat e stafeve mjekësore më të lartat në rajon. Në arkun midis dy prilleve, po themi, tani dhe prilli tjetër, do ta plotësojmë kuadrin. Mjekët specialistë do të vazhdojnë dhe për momentin nuk do kërkojnë më shumë, shpresoj. Sepse specialistët në QSUT për shembull do ta kenë pagën 174.000 lekë. Por mjekët e përgjithshëm do të shkojnë në 131.672 lekë dhe infermierët do të shkojnë në 87.100 lekë. Rritja e pagave të stafeve mjekësore bëhet jo vetëm në prag zgjedhjesh, por edhe në një kohë kur sistemi shëndetësor po përjeton eksodin më të madh të mjekëve dhe infermierëve. Vitet e fundit thuaj se të gjitha specialitetet, veçanërisht në rrethe, kanë mungesa të mjekëve dhe infermierëve për shkak të largimeve nga Shqipëria, për kushte dhe paga më të mira. Edhe studentët e sapo diplomuar të mjekësisë dhe infermierisë syti kanë nga vendet e Europës. Ndërkohë me rritjen më të madhe të pagave premtuar mjekëve, qeveria synon të frenojë sado pak largimet e tyre nga vendi.